Unë e di që sa shumë pacient keni çdo ditë. Shumë po du me ditë në kohën që po jetojmë, ndryshime që po përjetojmë, cilat janë smundjet më të shpeshta që po përballesh me ndryshimet e pacient tani në këtë sezon? Tani në këtë sezona është aktuale, sezona është e gripave, virusave të ndryshme. Përveç kësaj, po e kam fjalën për smundjet kronike, sepse janë duke ushtu çdo ditë më shumë. Mirë, po përveç smundjeve akute që fola, që janë domethënë viruset e ndryshme, domethënë gripat e ndryshme, si numëroj tash me emën të gjitha, po ka të bën me rritjen e peshës, ka të bën me obezitet. Është smundja e tashme, edhe besoj edhe smundja e së ardhmes, për fat keq. Fillon shumë herët, fillon shpesh pa vetdije, fillon pa u informu mirë se rreth çka jemi të bo, fillon fakt 20 vjet para se të lind fëmia. Kur 2-3 vendosin të bohen bashkë dhe të krijojnë familje, më kuptoni, ata duhet mendohen mirë çka bin në këtë botë, çka do të sjellin në këtë botë, për arsye se do të ndodhë që do t'ju jepet një lodër, cila është lodër për të rritur, e nëse fëmis cili ka 3 vjet, jepni një lodër për të rritur, do të keni problem, mund të aprish, mund mos din çka duhet me bo me ta, kupton? Edhe ndodhë, dhe të lind fëmia, edhe ju tashti duhet të merreni me ato. Duhet të dini që është mirë prindet, të dy prindet, që është mirë të ushqeni me ushqime të shëndetshme, pra njëherë në fillim të jepni me qumë gjinit, pra dhe të jepni qumë gjinit, mandej dhe të vazhdoni matutje me kohë, sikur që dhe të vjen koha, dhe të filloni të ushqeni me ushqime të ndryshme, është mirë të dini çka janë ato ushqime, me çka jeni të ushqy, është mirë të mendoheni rreth asaj se qysh dhe të ushqeni me cilat lloje të ushqimeve të ushqeni, sepse secili ushqime ka edhe indeksin e vet. Qoftë glikemik, qoftë insulinik, për cilët dhe të flasë më vonë. Është mirë të mendoni edhe rreth asaj se qysh dhe të ketë aktivitet fizik, pra jo të mendoni që të keni lind një mbret ose mbretnesh, dhe të ashti ato veç dhe të mbani të izoluar prej këtij sendeve. Nëse nuk i respektoni këto sende, dhe t'ju ndodhet që me 9 muaj, 1 vjet, për t'u lavdru të tjerë që jeni nonë e mirë ose prindi mirë, dhe të keni një fëmijë që shumë i shnosh, është shumë i shnosh, është pak ma shumë i shnosh se sa duhet jetë, edhe ju faktikisht pa dasht, me dije ose pa dije, keni fillu të hini më një pjesë që mandej pasojat e asaj dhe të shihni 20 ose 30 vjet ma vonë. Pra, dhe të bëni fëmijë që është obez.